Horoskopi ditor data 28 korrik 2024 i njoj me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 qenjat zodiakale. Për mos të humbur asnjë zhvillim rreth kurioziteteve dhe astrologjisë, bëni subscribe në Publial. Dashje, në vend që ti investoni apo dhe të insistoni sipas mendjes tuaj, atëherë duhet të mirë prisni sugjerimet e personave të tretë. Puna me dikë që do jetë me një person që ka intelekt dhe bot kuptim shumë të madh do të jetë gjë e mirë. Demi, ju do të doni të vendosni në vend autoritetin tuaj, por do të jetë pamundur. Ju mungon influenca për të bërë gjërat në favorin tuaj dhe njerëzit do të ju ndihmonin në këtë rast për të bërë gjërat akoma dhe më mirë. Binjakët, keni punuar gjatë me një projekt për dikush që në vlerëson dhe zemërimi po ju mbërthen. Ballafaqimi me personin në fjalë do t'ju mundësonte të bëni akoma dhe më shumë më përpara. Gafordia, mbi ngarkesa me informacione u ka lodhur më së shumti. Merrni një pushim nga mediat sociale, zhyteni veten në një projekt artistik kreativ dhe përputhje me talentin që keni, muzikë, sport, art, kulturë. Luani, t'ia dini në mënyrat e vjetra nuk do të jetë më efektive nëse nuk keni plan alternativ pune para se të sfidoni një strukturë me përvojë, më doni se si ti shohni gjërat për të ardhmen. Virgjëresha, mos merrni veprime impulsive nëse keni një punë të qëndrueshme, mos e lini atë vetëm sepse jeni lodhur me një koleg. Flisni me punëdhënësin tuaj dhe shpjegoni arsye sepse po punoni dy veta, për sa kohë pagueni në çetën pozitë. Edhe kështu vjen me peshoren. Duhet të vendosni përgjithësi të plan të dy dhe të shijoni një ditë plot me argëtim. Duhet që të shikoni veten më me pozitivitet dhe tepër të çlodhur. Akrepi, do të shikoni fushat me lule dhe do të mendoni me poezi shumë të qarta në mendjen tuaj se si do ta gjeni veten tuaj duke medituar apo dhe duke shpresuar për një ditë më të mirë. Shigjetari, qasjet e reja ndaj marrëdhënieve do të sjellin përmirësime të dukshme. Në retrospektivën e të kaluarën tuaj po përpiqeshi të kënaqësh të tjerë, por s'është më koha e duhur. Britsjapi, të pretendoni se një problem nuk ekziston nuk do të jetë më një problem, por nga krahu tjetër do të jeni të qartë në idetë tuaja. Duhet të punoni më pak dhe të sjelleni më mirë me familjen. Ujori, është shikoj e mirë për të krijuar një marrëveshje në shtëpi, punë ose lagji. Njerëzit do ju presin mirë me planet dhe projektet tuaja, por do të jeni me shumë kritika. Bëni kujdes në planet tuaja. E 12-ta zodiakale Peshqit. Po jetoni emocionet të fuqishme dhe duhet t'ja lini kohës dhe zhvillimet, kështu që do të mendoni pozitivisht për çdo plan që keni.